është falur në fakt Albert Malaj fitues i këtyre zgjedhjeve duke mundur kryebashkiakun aktual Gjore Guci me një diferencë gati 400 votash, pra një diferencë goxha e madhe, në fakt po të kemi parasysh edhe intensitetin e votave dhe numrin total të votave që janë hedhur në kutitë e votimit në këtë bashki. Pra një total votash prej gati 5500 ca vota, ndërkohë që diferenca, siç thash, po shkon në drejt 350-400, por që nuk kemi një numër eksakt, por që u shpall fituesi, u shpall momentin kur çfarë do lloj votash. Po aty janë vetëm mbështetësit apo është edhe kandidati fitues? Nuk di diçka, mund të pyesësh edhe mbështetësit e tij, nëse nuk është kandidati dypran. Po, un do të doja të ftoja këtu kryetarin e Partisë Demokratike të Memalijaj, të zotin Bujar Kaplani, i cili është një prej aktorëve. Po, dakord, dakord, në munges të kryetarit të arshëm, pa tjetër, po. Po, atëre, zotë Bujar, si konsideroni këtë fitore? Kjo është një fitore historike për Memalijaj. Memalijaj ka qenë gjithmonë e djathë. Ne kemi fituar gjithmonë njësit vendore dhe bashkin. Edhe këtë e realizuar në përmjet primarët si lë bëmë. Ishte meritë e së Liberisë që u vendosë. Ishte kandidati i dur për këtë bashkin? I kandidati më i mrekullueshëm, cilët kanë zgjedhur demokratët. Unë falenderoj gjithë demokratët, të cilët ata bënë përpjekjen më maksimale për të arritur këtë rezultat. Falenderoj gjithashtu edhe bashkëqytetarët e mi të Memalijaj, të cilët na bashkuan programit të madh, cilët kishte kandidati jon Albert Malaj, dhe unë ati i uroj suksese në punë në krye të bashkisë Memalijaj. Të gjithë bashkëqytetarët. Faleminderit. Ishte ky pra Bujar Kaplani, kryetari i Partisë Demokratike të Memalijajt, apo kreu i koalicionit Bashk të Fitojmë për bashkinë e Memalijajt. Në fakt, do të doja që të gjeja kandidatin fitues, zotin Albert Malaj, nuk po shikoj këtu. Po, do t'ishte me interes, në fakt, është. Do doja, Berti, po, mund të vi, Berti tani, po, nëse më presi vetëm një minut. E presi, me presi, për kemi pako. Zotin Malaj. Para Memalijaj! Njërë. Atere, zoti Malaj, e prisnit të fitore? Po, kjo ishte një fitore e pritur, biles ndryshimi duhet kishtë ndodhur më përpara. Fitoj qytetaria mbi gjdo loj terrori, presioni, mbi gjdo gjë. Fitoj demokracia, fitoj qytetaria. Unë gjej rastin t'i falenderoj gjithë në mbështetësit e mi dhe punë shumë të mira në presin dhe gjithë përpara. Shumë falenderit. Në vartë, në vartë gjithë. Atëre, ishte ky mesazhi i dhënë nga kryetari i ri bashkisë Memalijajt, zoti Albert Malaj, kandidati i koalicionit opozitar Bashk Fitoj. E qartë, faleminderit, Piro, faleminderit, Flogert, edhe dy komendet fundi dua, sepse kemi mbajtur edhe në farë mënyre po e këdhinë së bashku me ne. Për këtë në Memalijaj, është një farë mënyre në jug pak risi, edhe shumë entuziasm. Edhe pse më herët në djenin time Memalijen e ka qeverisur e djasta. Po, e ka qeverisur. E ka qeverisur e djasta, pra nuk mund të themi që është Tepelena, që është bastion, por gjithësësi shumë konsiderohet e ka të surprizat. Shumë suksese dhe shumë urime zotit Malaj, që ka arritur të bëj një fushat mirëfiltazi lokale si që duhet tjetë kjo loj fushat. Kjo loj gare, e drejt. Se të gjithë kërkojnë në dorën e shefit që t'i bëj kandidat, i kërkojnë në dorën e shefit që t'i promovoj, kërkojnë në dorën e shefit që kur bëjnë protesta në shesh të nëzirin të parin që të mbaj fjalim, këllicin të rast, kërkojnë në dorën e shefit që kur bëjt hapje fushatës të futet me autobuz në stadium, dhe javën e fundit thot do të bëj fushatën pa shefin, po ndërkot gjithë e din që të ka bërë shefi. Ndërsa zoti Malaj s'ka kërkuar asë njëherë dorën e shefit, jam i bindur që Berisha e ka lënë që edhe me primarët ta marri si ta marri nuk është marrë fare. Nuk dim ka shkuar ajo, por nëse ka shkuar një takime dhe kaqë. Ka arritur vetë që me demokratët
të dali kandidat, të marri dhe bashkin, dhe suksese urojmë, vetëm një gjë, ja uroj, dhe e këshiloj, ja dhe pse besoj se e ka marrë mësimin nga shkuara, në qoftë se thirret nga kryeministri, kushdo qoftë kryeministri. Aty ishte në entuziazm, po unë kisha një pyetje dhe sot, jo, se sot iku një merdi, farmyre. Merdi ta them, sepse tha, ne nuk ram presioneve të dhunës, po. Po, është ajo euforia e fitores, nuk ka problem.